Ky është momenti kur tre grabitësit para se të futeshin në filialin e bankës e nivelit të dytë në koplik të malsisë madhe, kërcënojnë me kalashnikov rojen e sigurisë. Ky i fundit rrëzohet në tokë dhe e përplaset fizikisht me tre autorët. Dy prej tyre futen brenda në bankë, ndërsa bashkëpunëtori tjetër tërheq rojen dhe fut brenda filialit dhe po nën kërcënimin e armës e mban atë të ulur në tokë. Grabitësi me fytyrën e mbuluar me një maskë si ato të filmit, Scary Move, u identifikua nga policia si Bekim Kurraj, 22 vjeç. Dy bashkëpunëtorët e tij në grabitje janë vëllezërit Armir dhe Admir Shabaj, përkatësisht 25 dhe 19 vjeç. Teksa Gurraj mban peng rojen, dy vëllezërit Shabaj shkojnë tek punonjësit e bankës dhe i kërcënojnë me armë, ndërsa klientët i detyrojnë të shtrihen në tokë. Më pas njëri prej grabitësve futet brenda sportelit, hap kasafortën dhe merr parat. Tre të rinjt largohen me shpejtësi prej andej me një mjet tip golf. Por për paradoks, ndërsa grabitësit i drejtohen makinës së tyre, përballë saj gjendet një mjet me mbishkrimin dhe logo të policisë. Ai nuk bën asnjë ndërhyrje, edhe pse këta persona binin në sy teksa dolën nga banka me armë në duar dhe parat e vjedhura. Ngjarja ka ndodhur mes ditën e 9 majit. Tre të rinjt janë nga fshati Alia i Malsisë së Madhe dhe u arrestuan nga policia të shtunën. Gjatë kontrolleve në banesat e tyre, u gjetën mjetet e përdorura në grabitje, si radiomarse dhe uniforma policie. Detajet e operacionit i dha në një deklarat për mediat, drejtori i policisë të Shkodrës, Hamdi Fjora. Për kryerjen e aktivitetit kriminal, kanë përdorur dy armë zjarri dhe një automjet tip Golf 3. Armët e zjarrit, pas ngjarjes, i kanë hedhur në ujë në vendin e quajtur Syri i Sheganit, dhe gëzimi liçenit Shkodrës. Aktualisht, është punuar me grupin e pëlëmbarëve trenejës dhe është bërë i mundur gjetja e armës tip Kalashnikov. Vazhdon kërkimi për armën tjetër. Kontrolle u kryen edhe në banesat e të afërmve të tre grabitësve dhe në dy prej tyre u zbulua drogë. Nga ky operacion u arrestuan 6 persona të tjerë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.